Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini te Angeli në analizë. Shkojna me videon e radhës, PDK-ja, Përparim Gruda. Miq të dashur, ma keq se me të hup rruga në oborr, mos mujt me gjetë nuk ka. Përparim Grudës, edhe PDK-s muna me thonë lirisht, se po fol në emën të PDK-s, i ka hup rruga në oborr. Këtu, Sot e ka tregu Përparim Rama se sa e don Mitrovicën Veriore. Kështu që miq, shkojmë ta dëgjojmë videon ju lutem, dëgjone deri në fund që për me kuptu kompre, komplet videon, edhe, edhe përgjigjet e mia, edhe çka paska thonë Përparim Gruda, me gjithë një tjetër, që për analist ajo është anti-Albin puro. Po shkojna miq të dëgjojmë e të diskutojmë së bashku ju lutem. Po veriu është veriu është sot është ai që është, por ve... Çka është ai që është? Me çka po mendon me këto? Domthon është nëse s'mund mos me kona, po. Veriu i Kosovës sot është me barrën e marrëveshjes së Ohrit që jep autonomi. Një ditë kur të kryhet spektakli i veriut, që veç u kry tash, Kosovën nuk ka me ardhë bashkësia ndërkombëtare nëse më lejoni fjali. Në Kosova zoti Visoka, Kosovën, bashkësia ndërkombëtare kur të kryhet qikjo story, nuk ka me ardhë me vet as a jeni la mirë n'Ujman. As sa herë ka shku ministri jonë me bo spektakël atje, ka me i thonë zonjë a zotëri kush o n'pushtet urdhnoni e keni një marrëveshje për mi dha autonomi Veç se, zoti Gruda. Cilën marrëveshje o o o o shpifs, s'po du me të thonë diçka tjetër. Cilën marrëveshje? Marrëveshjen e Ohrit. Pse s'pe pranon Vuçiqi? Masi koka e keqe, pse s'pe pranon Vuçiqi? O shpifs, ma bre se turp, ma bre se ti, ti s'paske hir t'njerit pasha zoti, po m'vjen keq, a? Po ti s'paske hir t'njerit, a burrë. Ti koke veç mush rrena, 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 shpifje, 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 o burrë i dheut, ma bre se turp, Ma bre se turp me rrejt qëto bre shiqare pra televizore. Ma bre amani t'koftë. Sidomos për Mitrovicën Veriore. Ju s'keni ça folni hiç. Kur doni me fol me, për Mitrovicën Veriore, shkoni lani dhomë mas pari. Shkoni lani dhomë, që atëherë nisani me, me fol për Mitrovicën Veriore. Ça keni bo për Mitrovicën Veriore? Tregoji popullit, ça keni bo? O, e di që po e dhem, po, absolut, s'ka diskutim ajo. Po mos shpif se marre bre. Marre bre djalë i ri me, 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 me shpif kështu. Shkojna me shkojna, s'o kurgjë kjo, shkojna. Në këto ciklet elektorale, zoti Kurti po thot, po flet për tanishmen, po thot, unë e kam më të mirë situatën Bravo. në vepri, në veri për shkak të të veprimeve të qeverisë sime, nuk po flet për të ardhmen se çka. Shumë pushtet në veri, çka për të ndodhur. Kush momentalisht pushtet? Go, go. Në komunat në po, veri. Lista serbe është. Dakord, por a lëvizet më mi... Prit pak, po lista serbe është, e çka? Ça ka kjo lidhje? Ata janë njerëz. Por qysh qeverisin? Me cilën fotografi? Me cilën nënshkrim? Me cilën flamur? Qeveri, kjo o pyetja. Nuk është pyetja kush është atje. Edhe, edhe në Preshevë, Medvegjë, Bujanovc, kush është atje? Shqiptarët janë. Po me flamur s'kjeve. Sepse për fat keq, janë në tokë atje. Ajo është tokë e jonja. O ignorant, o mashtrus, o shpifs. E ti po do me dhonë edhe Mitrovicën sikur ata, që janë atje, vllazit tonë, po don edhe këta me met në tona. O shpifs, që të jëdhimit, që ka që jëdhimit juve Mitrovica Veriore? Shkojna mi, shkojna. Më, më lirshëm, më lirshëm, a janë ato po. bandat që ishin dikur? Nuk janë. Janë Kështu po thot. Flajtne. Go, go. Po ajo është A, a muni, që kjo, që kjo fjalë miq, për sy të ballit, u mshtini me bo këtë video, që se po ata njetë. Jonë thot, po jonë të flajtme, i s'po thot Gruda, po thot ky tjetri, po po ja rroj emrin që ka emrin, që tash ja vëzërgo me fotografi kur të qeto. Jonë thot, po jonë të flajtme. Llogaritni miq të dashur, çfarë rrene bojnë këta, vetëm e vetëm me dëmtu, me mujt me dëmtu, Albin Kurtin. Hej, që këto, do të me konë tepër mashtrus, Tepër degjenerus, për me thonë këtë fjalë, mu ju kujtu kjo fjalë, se mu s'më kish kujtu kurrë n'jetë, me thonë që mafia serbe, aty është flajtën. Janë, po janë flajtën. Llogarite miq të dashur. Çfarë, çfarë në gjendje janë me bo PDK-ja. Këta, këtë, këtu, po thonë PDK-ja, sepse këta vinë ka PDK-ja. Shkojna miq? Ata janë flajt, po thotë, se kanë urdhën prej Serbisë. Serbia e ka në flani, shi çfarë injoranti, pra po është zoti, shi çfarë injoranti. Shi qysh, qysh shpifin, qysh, qysh gjujnë helm. Tani këta dalin, thojnë, ju po bëni shpifje, ju e keni da popullin, ju po bëni kështu, ju po na jemi laqe, ju po jeni dreqen. A pe shihni miq të dashur? Nuk kem qare miq pa qitë fakte. Por miq montu, këta rrenca, këta dalleverxhi. Shkojna miq? A di pse, a di pse janë më të qeta, nëse më u përgjigj. Jo, situata është më e mirë, po them. Jo, nëse më u përgjigj, pse pse janë më pse është më e qetë situata? Sepse Serbia ka marrë ato që ka dashur, autonominë për veriun. Pikë. Saktë. Normal. Cilën, cilën autonomi ka marrë o psikopat? O i lopë e gjallë, pikë. Cilën autonomi e ka marrë? O shpifs, o mashtrus, o degjenerus. Cilën autonomi e ka marrë? O injorant, pikë. Kjo pika jote. S'po të vjen turp. S'po të vjen turp me dalë me rrejt para televizori. E paska marrë autonomi. 2015 keni shkru ju o injorant, o shkatërrus. Ju e keni në shkru, edhe LDK-ja, 2013-2015. Ky e çboni ato. Mos dili me bo dezinformata, burrë. Mos rreni popullin. Mos rreni popullin, se s'është mirë. Se hapëm hap kena me njek, me ja fshit këtë zeza që keni bo. Mos dili me gënjy këtu për vota, ja marroftë zoti ftyrën. Dil, lyp, kërko votë, po mos gënjej. Apo që thojnë populli, gënjej për tokë, jo për hava. Sigur ai theke më ka rrok plumi këtu tap, a di që më ka rrok plumi këtu, që ti çfarë gënjeshtre? Po kjo është e tërtim, s'po dal aty hiç. Veç pe lidhe me gënjeshtrat e juja. O ta marroftë zoti ftyrën, po s'ki ftyrë ti, ku me marrë ftyrën, burrë, se me pas ftyrë, mu, Pe vetveti po vjen marre çka i ka thu ti. Mu si dan, unë po ngushtona, për sy të ballit, mu po vjen marre pe vetveti çka i ka fol ti. Çfarë dezinformate, çfarë shpifsi, çfarë rrenci, çfarë rrene je ka bën. Para kujna, para popullit. Mendon ti që populli janë të fore? Shkona mi, shkona se ka alo. Normalisht, nuk ka nevojë për krizë të re. E ka marrë atë që ka dashur. Një, dhe e dyta, në marrëveshje të Ohrit, zoti Visoka, keni për herë të parë në historinë e dialogut Kosovë-Serbi, procesi i dialogut me Serbinë është i lidhur me progresin në integrim europian. Po pse s'pe pranon? Pse s'pe nënshkruan Vuçiqi? Këto tregona neve. Masi koka e dëmshme. Pse s'pe nënshkruan Vuçiqi? Po ti s'ki këtu me realizu. Apo ti e di shumë mirë. Po po e dredhon kohën. Apo? Cila është? A e din cila është e po e dredhon kohën, po rren? Apo s'e ke kuptu? Në marrëveshje të Brukselit që ka bo zoti Kurti dhe në aneksin e Ohrit thuhet, palët merren vesh që procesi i integrimit europian matet me me progresin në dialog të Serbisë. Kanë qenë të shkëputura ndonjëherë këto? Gjithmonë. Pasi një marrëveshje Mirë e ki. Gjithmonë se kufiri ku në Urë t'Ibrit. Bravo. Pajtona me ty. Gjithmonë, bravo. Hashim Thaçi u e keme një Radoiçiqit. Bravo. Hashim Thaçi shkoi ke me gjithë Ramushin në vilë të Radoiçiqit. Bravo. Kush është sot vilë të Radoiçiqit? O mashtrus. Kush është? Policia e Kosovës. O mashtrus, o degjenerus, o shpifs. Kush të vjen marre ty pse marrë mu? E mu s'ka që marrë marrë hiç, që s'po gënjej. Unë po t'i qes faktet, o degjenerus. Unë po t'i qes faktet. Ignorant. Shkojna, shkojna mi se ka alo. Ishe para kësaj që ka që ka fol që integrimi europian i lidhur me dialogun me Serbinë, asnjë. Që publikisht po them. Asnjë. Është e vetmja herë kur integrimi europian lidhet. Këto janë dy dy rezultate që i ka mbrri Serbia me letër, e na mundja me shku me hongër omëlsira te Misini anej që ka qenë në veri, edhe me kush, edhe Mulonaj kush në iman, edhe me zot. Ngo miq të dashur, çfarë palimi ja bon gazetarit tash? Disa qytetarë që kanë, po themi, janë rikthyer në banesat e tyre pas 20 e ca vitesh që s'e kanë pas mundësi të kthehen, edhe që lëvizin më lirshëm. Po mirë që janë kthyer be. Po, ah, ah, mashtrus, ignorant, degjenerus, rrenc, dallaverxhi. A mirë që kanë kthy. A po sheh çfarë toni fol miq të dashur. Po mirë be që kanë kthy. Pse s'u kthy kohën e juj? Pse? Pse s'u kthy kohën e juj zoti Gruda? Tregoj popullit. Mos nxjerr urrejtje. Foli realitetin o burrë. Ma shumë merr vota, kur të fol realitetin, se që po gënjen. Shkona mi se gati, e ka? Dakord, po s'janë kthyer më përpara. Zoti Kurti po e thotë të, nuk janë kthyer më përpara, tani po kthehen. A do na me a do na a do na me nejt na gjithë kohën tu fol për që A po sheh miq të dashur, në fillim e thash këtë fjalën, Kur t'i hup rruga s'di çka fol, lyp me ndru temën. Përparim Gruda, nuk hihet mal pa sakicë o burrë, por me hi n'mal me pas sakicën, edhe ko gjatë mret. E jo me shpif, jo me shpifje, është turpi, turpi, turpi botës. Miq të dashur, nuk e pata nijet me bo këtë video, se sa e bona një tjetër, sa e postova, ama nuk pata qare, kur të pash Përparim Grudën që gjun helm në rini të Kosovës, që gjun helm popull të Kosovës, duke gënjye ashiqare, duke rrejt ashiqare popullin, po përset njeri bre? Që po ka qare pa e, pa e, e bo video, me qitë me dhono populli i dashur. Jon ka rrejnë, qëta dy qëtu të paktën, sepse populli e din. Miq, pozitë opozitë, zoti ju rujt, atje ku jeni, pa marrë parasysh, politika politik, amo, edhe që është politik, mos rrani ka shumë bre, amo një koftë, s'është marre. Mbi gjitha, mbi politik, mbi gjitha, jem shqiptar bre, jem shqiptar bre, është turp bre me thonë dikush mos rrej, është turp me thonë dikush mos rrej. Amo si të rrejsh, të thojnë. Miq, Zoti ju rujt, mirupafshim, vitet e radhës. Respekt për secilin.